Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithë dhe mirë se vini në Euro 24. Emocione të pavesueshme, emocione të forta, por për fat të keq, ndaj Kroacisë dali me vetëm një pikë, një rezultat që në fillim duke i pamundur, por tani na qëndron gusht. Shqipëria zhvilloi një ndeshje të madhe në derbin e Ballkanit, por tani duhet më shumë se një mrekulli për të kaluar grupin, pasi sfidojmë Spanjën në ndeshjen e fundit. Për gjitha këto kam kënaqësinë të diskutoj me dy trajnerët tonë, Shpëtim Duro dhe Mirel Josa. Mirëmbrëma të dy profesor. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua. Duro, nisim bashkë diskutimin sot, më përshkruaj me një fjalë, çfarë ndjesie të dha kjo ndeshja e Shqipërisë sot? Spari të dy gjetëm rezultatin barazim ndeshje. Po, po kishte ankesa Mireli. E them mas meja. Pari shikum barazim. Sigurisht që e thatë dhe ju, sot ka qenë një emocion një papërshkruar dhe mund. Dhe kam pa ndeshje me shumë emocione. Do të vinte keq që kjo ndeshje përfundonte me humbje, pra nuk e meritonte ekipi kombëtar sot, me atë çka ka treguar, që ta humbiste këtë ndeshje, por dhe barazimi është një rezultat jashtëzakonisht pozitiv, sepse kjo ndeshje, e thënë drejtën, mos ta shohim tek ajo në kuadër të kualifikimit, por rrit jashtëzakonisht imazhin e futbollit shqiptar, kombëtarës Shqipërisë, sepse luajmë, kemi luajtur me Italinë, por sidomos sot me Kroacinë, një nga skuadrat, kemi thënë, këto 10 vitet e fundit një nga skuadrat më të mira të Evropës, dhe kjo është shumë pozitive për kombëtarin e Shqipërisë. Josa, në fillim duke një emision i pamundur që ti merrnin pikë Kroacisë, por tani duket sikur kjo pika na qëndron gusht, është realisht kështu? Në prapunës nuk ishte i pamundur. Nuk ishte i pamundur. Është vështirë, se ishte ju, a ishte e thatë. Është vështirë. Vështirë ishte, po thash dhe njërë tjetër. Se pas taj në futbol nuk ka të pamundur. Kroacia ka pësu 3 gola me Spanjën. Në bregull, vjen ka një rezultat 3-0. Presioni është më i madhë ke Kroacia. Pas taj, lojtarët tonë lujtën më lirëshëm. Kjo i takon edhe trenerit me vendosjen, si që ne e përmenëm dje me Shpëtimin pak, vendosin që kishte bërë në fush, jo në individet të cilët kishte fut me lytë, po me vendosin sepse skuadra me të vërtet krijoj shumë pjesë në parë, por do të kemi parasysh dhe mënyrën se si Kroacia lujtë. Kroacia lujti me 3 mbrojtësa, qendra, edhe me 2 ansorë. Unë mund të themi që kur unë mbronte me 5 lojtarë, kështu që gjë që e ndryshoj pjesën e dytë. Ndërkohë, i goli Gjasulës në fund, nuk kam fjalë, dhe më thënë, ta përshkruaj, Duro, ishte një shpagim, po themi, ndoshta për mënyrën se si shkojnë ndeshja, për atë autogolin, edhe ndoshta pak të pafajshëm të shkaktuar nga Gjasulës, dhe tishtë ndoshta dhe më ka të humdim një ndeshje. Nuk është problemi vetëm e autogolit, por, thash, pak më lartë, nuk e meritonin ta humbisim këtë ndeshje, edhe gjosh ishte jashtëzakonshme që ne barazuam, sepse dhe ishte një zhgënjy i madhë. Qofse do të ashtu me detaje, kam mendimin që ishte dobët Kroacia, por them që ka pasur pa tjetër një merit skuadra jonë. Sidomos në pjesën e parë, do të analizojmë, sepse por të shohësh 90 minuta ka edhe probleme, po pjesa parë ka qenë super. Para nuk kishe ku të veshe gjisht, jashtëzakonisht kompakte, nuk i lam hapësira kundërshtarit, dhe shënuam, por mund shënonim edhe 2-3 gola tjerë. Kjo që nuk ndodhi pjesën e parë me Italinë. Pra, u mbrojtëm shumë mirë, duke më nësillon asjo mundësi Kroatit, por kundërsulmuam, aje që e thash, që posë nuk kundërsulmove, dhe ishim, përveç gollit, i kishim me 2-3 raste, të pasar për ta dyfishur rezultatin. Kurse pjesën e dytë, ndoshta mund të analizojmë pak më vonë, me i sy tjetër. Doja të pyesja pak Josën, a mund të më japësh një shpjegim logjik, sepse pse sërish gabuam pra, pse sërish ndodhi, ajo që ndodhi dhe me Italinë tek pjesa e pësimit të golave, na përmbysën në shumë pak minuta. Lumë me i skuadrës si Kroacia, lumë me i cilësi futboli dhe futbolistës individuale, që është Kroacia.